paktën gjysma e të rriturve në një sër ekonomisht të mëdha botërore raportojnë se janë të stresuar për financat e tyre personale dhe thonë se inflacioni është një nga arsyet kryesore. Një numër i konsiderueshëm thon gjithashtu se ndjen më keq financiarisht se prindrit e tyre dhe janë pesimist për të ardhmen financiare të fëmijëve të tyre. Të dhënat janë rezultati i anketës ndërkombëtare të sigurisë financiare të parave e kryer nga Servi Manki në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi, Spanjë dhe Meksik, rreth 70% të rriturve thanë se ishin shumë ose disi të stresuar vlerësuar për parat, përqindja ullë pak në 63% në mbretërinë e bashkuar, 57% në Gjermani, 55% në Zvicër dhe afërsisht gjysma njerëzve në Singapur dhe Francë. Në të gjitha të vende, midis gjysma dhe 2 të tretat e njerëzve thanë se e konsideroni vetën pjesë të klasës e mesme, përvesh në mbretërinë e bashkuar për 37%, gjysma të rriturve në Australi, Gjermani dhe Britanit e madhe thanë se ishin më kejse sa 5 vite më parë, ndërkon nga vendet e anketuar vetëm të rriturit në Singapur dhe Meksik, kishin më shumë gj të thoshin se ishin më mirë financiarisht se prindrit e tyre inflacioni u përmend gjerësisht si burim i stresit financiar së bashku me mungesën e kursimeve pa qëndrueshmëri ekonomike dhe rritjen e normave të interesit studimin mes 4342 të rriturve u krye gjatë muajit mars të këtij viti shëndet ekonomis i ekonomisë globale megjithëse i heshtur në disa fusha nuk po reflektohet në perceptimet e një personi mesatar pavarësisht performancës së ekonomisë së shkruar afërsisht gjysma të rriturve janë të stresuar për financat e tyre personale në çdo vit rritja ekonomike globale po nga dëlsohet, por shumica se ekonomive të zhvilluara, kanë shmangu recesionet që kishin parashikuar në mes të inflacionit e lartë dhe rritjes së normave të interesit. Trejtë e punës kanë rezultuar elastike, por sëndajet të shumta kanë sugjeruar një ndjenë të zymt midis konsumatorve, të cilët janë goditur rënd nga rritja e qmimeve në faturat shtëpijake dhe madrët e përdiqme.